Ilnisa Agolli ka zbuluar detaje mbi emisionin e saj të ri në Top Channel, një projekt që ka ngjallur shumë interes. Sipas saj, ky program synon të sjellë përmbajtje të re dhe të veçantë, duke I dhënë vëmendje temave që kanë rëndësi për publikun shqiptar. Në një intervistë të fundit, Agolli ka treguar se formati I ri do të jetë një përzierje e informacionit dhe argëtimit, me qëllim që të tërheqë një audiencë të gjerë dhe të adresoj tema të ndryshme, nga çështje sociale dhe ekonomike te trendet e fundit në kulturë dhe modë. Ilnisa premton se emisioni do të ketë të ftuar interesant, intervista unike dhe segmente dinamike që synojnë të përfshin publikun në një mënyrë më aktive. Ajo është shprehur se ky projekt përfaqëson një hap të rëndësishëm në karrierën e saj dhe është e përkushtuar të sjellë një nivel të ri të profesionalizmit dhe kreativitetit në ekran. Emisioni I ri pritet të fillojë së shpejti dhe Ilnisa ka premtuar surpriza të këndshme për ndjekësit e saj në çdo episod. Ilnisa Agolli ka ndarë së fundmi disa detaje lidhur me marrëdhënien e saj me Meriton Mjekiqin, duke folur hapur për këtë lidhje që ka ngjallur interes në publik. Në një intervistë, Ilnisa ka treguar se marrëdhënia e tyre është e bazuar në mbështetje dhe mirëkuptim të ndërsjellë, duke theksuar se ndjehet me fat që ka ditë si Meritonin pranë saj. Ajo ka shpjeguar se, megjithse të dy janë të angazhuar në karriera të suksesshme dhe ndonjëherë kjo sjell sfida në kohën që mund të kalojnë bashkë, ata përpiqen të mbështesin njëri tjetrin në çdo hap. Ilnisa ka theksuar se lidhja e tyre është një burim motivimi dhe frymëzimi, dhe se marrëdhënia e tyre u ka dhënë mundësinë të rriten së bashku, ndërsa janë rezervuar në publikimin e detajeve shumë personale. Ilnisa ka thënë se ata po përpiqen të ruajnë një ekuilibër midis jetës private dhe asaj publike, duke I vënë përparësi lidhjes së tyre të sinqertë dhe përkushtimit që kanë për njëri tjetrin.